Jemi këtu në qytetin e Shkodrës, në qendrën e qytetit, dhe parkua makinën në një parkim privat, por ajo që na bëri shudi, ishte fakti se të gjitha makinat, të gjitha, duheshin parkuar me fytyrë përballë. Pra, siç e shikoni, asnjë makinë nuk mund të shpëtonte nga ky rregull që kishte vendosur administratori, roja i parkimit, etj. E njëjta gjë edhe për anën e djathtë. Të gjitha makinat janë me fytyrë ballore. Por ç'a ndodhte nëse ti do ta kishe parkuar makinën brapsh? Roja i parkimit thoshte se ti nuk mund ta nxjerrje dot më makinën. Ky ishte një rregull i pashkruar, por detyrimisht dhe i detyruar për të zbatuar nga të gjithë.